Kontribuesve për banorët e zonave të përmbytura është edhe futbollisti I kombëtares shqiptare Lorik Cana. Ai dhuroi personalisht 10.000 euro. Cana gjithashtu I ka bërë thirrje të gjithë shqiptarëve të ndihmojnë banorët e rrethit të Shkodrës që kanë humbur gjithçka në përmbytjet e ditëve të fundit. Shfrytëzoi rastin t'ju bëjë thirrje të gjithë atyre që kanë sadopak mundësi të ndihmojnë dhe të gjenden në çdo formë pranë familjeve të përmbytura, duke I ndihmuar ata për të kapërcyer këtë situatë, thot Cana në njoftimin e shpërndarë për mediat.